Val bona me ma ditën e sotme në shtrat e duke bërë bisedë me Kiarën dhe Luizit, ka shtrënguar fort një bluze e cila jo mendon të së është e Efit, madje i kujtonte dhe erën e saj, madje i ka përgjafuar aj shumë sa tha, mban era e gocës time për Efim, ndërko Luizin atë momente duke i dëgjuar shprehet. Ajo është bluza ime dhe pa diskutim që era do tjetë e imja. Valbona e ka hedhur dhe me të qeshtë në të momente ka plasur gazi mes të treve në krevat të cilët kanë qënë duke biseduar dhe kujtuar Efi në ato momente që t'i bashkohej bisedës së tyre.